Mrekullia vet e quajtur art design. Duart Rukitje, e pra ishte kjo një vallëzim shumë, shumë special për xhiron ton special. Dhe tani unë me të vërtet ndjej nevojë të them diçka për këtë grup të vallëzimit të mrekullueshëm. Lirisht mund të them se jo vetëm Gjakova që i ka, por e tërë Kosova mund të mburret me këta valltarë të mrekullueshëm që i kemi. Edhe njëherë i falenderojmë shumë për prezentimin e tyre.